Biden apo Trump, kush do që të bëhet presidenti i SBA-ve, kjo nuk do të sjellë ndryshime thelbësore në Ballkan, konsideron ish ministri i punëve të jashtme të Serbisë, Vuk Jeremić. Ja mislim da neće biti suštinskih promjena politike prema Balkanu, iako dođe do personalne promjene. Ipak je Balkan jedan relativno nizak prioritet za američku politiku. Ish ministri i punëve të jashtme të Bosnjës dhe Hercegovinës, Igor Crndak, theksoj se nuk duhet të gënjemi duke thënë se nëse Joe Bideni vjen në pushtet në SBA, do të ulet, do të kthej globin dhe do të drejtoj gishtin ka Balkani. Da ne upademo u zamku i da mislimo da će Biden sjesti u bijelu kuću i odmah zavrtiti globus, ići prstom na Balkan i reći let's deal with these guys. Neće. Dakle, Iran, Kina, Rusija, Bliski istok, odnosi sa NATO-om, Sirija, da ne nabrajam dalje. Sve su to daleko veći prioriteti. Tako da ja ne očekujem nikakav veliki zaokret prema Balkanu. Nga ana tjetër, analisti Ljubomir Filipović në emisionin debativ Klik Plus në televizionin 21 theksoi se këto sondazhe janë aq të pasigurta sa që rezultatet e para do të mësohen pas një jave. Demokrati i Republikanci da ukoliko dođe do tranzicije vlasti, da ta tranzicija vlasti bude mirna u skladu sa demokratijom, da ne dođe do nekih presedana koji bi mogli da uzdrmaju stabilnost. Një analist i BBC-s thosë se zhvillimi i ngjarjeve shkon sipas recetës për shijen e hidhur dhe betejës së gjatë juridike, që do t'i shtyjë votuesit dhe kandidatit që do të humbë të ndjehen të mashtruar dhe të mlefosur. Në rast se realizohet skenari që të dy kandidatët të fitojnë nga 269 vota elektorale, atëherë kushtetuta parashë presidentin ta zgjedh dhoma e përfaqësuesve, ku çdo shtet ka nga një vot, kurse pastaj të gjithë punën e merr përsipër Senati.